Mirë mëgjesi, miqë. Deshe të juroj një ditë sa më të fenshme dhe një javë sa më të mirë për ju. Deshe të klasë pak për situatën politikën në vend. Si gjithmonë, problemi më i madhi politikës në Shqipëri ka qenë gjithmonë qytetarë që zbenë politikë, sepse qytetarët kanë qenë gjithmonë të pjesën e tifozlegu dhe servilizmi politik në gjithë të vite. Nësot kemi një treshe që teknikisht është përbërë nga tre individ që kanë pengë politikën shqiptarë në këto 30 vite. Njëri është Sali Berisha, por është në rrëz shpijet, tjetëri është Ilir Meta, por është drejt burgut bashkë me bashkëshorten, dhe Edi Rama, që është kryeministri i Shqipërisë, tash gati 12 vite, që teknikisht në arrest ka gjysën e qeverisë, gjysën e deputetëve, akuzohet i vllai për trafikan drogët, që provat janë pak kontestueshme ato që kanë nxjerrë ai treshi. Dhe kemi një individ që paktën si njëri që du tjetë në dobit kombi shqiptarë, është totalisht njëriu më i padobishëm që Shqipërisi ka në këto 30 vite si kryeministër. Është një anti-shqiptar, dhe kjo është e padiskutueshme. Është njeriu më i rrezikshëm që sot drejton politikën shqiptare, dhe kjo e bën të rrezikshëm për të armën e vendit dhe demokracinë në vend. Dhe këto të tre kanë bashkuar forcat njëri tjetrin kundër një lideri që është i padiskutueshëm, që është e vetmi shpresë për qytetarët shqiptar, që është Zoti Kryzim Basha. Në këto 35 ditë që unë kam pështet platformën e Zotit Basha dhe idejt e ti për të ardhmen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe për të ardhmen e Shqipërisë me mbështetje të pakushtëzueshme prospakut, dhe është e vetmja shpresë për shqiptarët ky institucion, kërcënimet, ofendimet dhe gjitha kanë qenë në mënyrë të jashtëzakonshme ndaj disa qytetarë me faqe interneti falso, disa qytetarë që janë kthyrë në kamikaz të së keqes. Si që dini, bota është ndarë nga mira dhe nga keqja. Pra janë dy institucione që ne sot kemi përballë, o të mirën, o të keqen. Shqiptarët në këto 30 vite kanë pështet vetëm të keqen e tyre. Pra, kanë pështet njëzit më të pa dejtë për qënë përfajsusit e tyre në këto 30 vite. Dhe, shudia me mama është, kur mas 30 vite është akoma se kuptojnë shqiptarë, dhe kjo është pjesa që me të vërtet shqetëson, shqetëson mënyrë të jashtëzakonshme sistemin dhe të armën e familjes shqiptare, të armën e kombit. Unë mendoj, të dashur miq, që ne du t'i lëm me njan disa mlefe dhe disa propaganda të rëndomta që bëhen në këto 30 vite, duke lubuar më tepër të keqen dhe duke izoluar më tepër të mirën. Ka koha që shqiptarët të dalin nga kjo lloj vorbulle, nga kjo lloj guacke kaq të tmerrshme që e ka mbështyr vendin në këto 30 vite. Duke mos lënë asgjë për të diskutuar, sepse drejtësia do të bëjë rrugtimin e saj dhe jam i bindur se drejtësia po funksionon dhe do të funksionojë, sepse edhe Shqipëria do ta ketë shpresën ke drejtësia. Edhe shqiptarët duhet ta kenë shpresën ke drejtësia. Është e vetmja rrugë që drejtësia bëjë të atë që Kushtetuta e Republikës Shqipërisë e ka shkruar në të zezë mbi të bardhë. Dhe pasi lloj më dyshje, unë jam mbështetje drejtësisë, jam mbështetje SPAK-ut, dhe duke mos gjykuar që mund të themi se ky është kriminal, ky është bandit, ky është antishqiptar, ky është, ne duhet të presim drejtësinë që të funksionojë si ndaj Berishës, po ashtu ndaj Metës, po ashtu ndaj Ramës.
shqiptarët nuk mundet të vazhdojnë në këtë rrugtim duke mbështetur ta njerëz kur drejtësia i ka vënë përballë fakteve, përballë krimeve të tyre, përballë vjelljeve të tyre, përballë mashtrimeve të tyre në këto 30 vite. Nuk mund të bëjmë as shorin, as shurdhin para këtyre fakteve. Nuk mund të funksionojë Shqipëria si ujku me gomajin që thotë bënë e zotanër se s'pëm hanë mu duke e kafshu nga pasmet për zgjalli. Pra ne këto na kanë kafshuar për zgjalli gjithçka. Na kanë marrë tarmën e familjeve, na kanë marrë tarmën e kombit, na kanë marrë pasuritë, na kanë marrë drejtsinë, na kanë marrë arsimin, na kanë marrë shëndetësinë dhe na kanë lënë në rrugë kryesh. Nuk mendoj se duhet të vazhdojmë kështu. Edhe ju nuk duhet të mendoni që ju të vazhdoni kështu. Duhet të dilni nga kjo guacë dhe duhet ju kërkoj që dilni në mbështetje të Zotit Basha pa asë një ndyshë dhe pa asë një kusht, sepse është e vetëmja shpresë, miqtimi. Është e vetëmja mënyrë për të largu një herë për gjithmonë këtë kast të rrezikshëm dhe të korruptuar që drejtësia tashmë i ka vënë para fakte dhe para drejtësisë. Unë jam i plotësisht i bindur se spaku në ditën e vazhdim do të dalin me vendime shumë më rëndësishme kundër këtyre tre individëve. Ju përshëndes.